Tre familje në Lezhë kanë përjetuar e urtëmerri pasi janë grabitur dhe mbajtur peng në banesat e tyre nga dy persona të maskuar dhe të armatosur. Ngjarja u shënua në bllokun 11.2 hektar të qytetit të Lezhës në apartamentet e tre familjeve në katin e tretë të një pallati, ndërsa banesat e tyre ishin ngjitur me njëra tjetrën. Autorët e maskuar dhe në kërcënimin e armëve kanë grabitur një sasi të konsiderueshme parash dhe bijuterish. Ata i kanë mbajtur peng për rreth 2 orë familjarët mes tyre dy gra, ndërsa këta të fundit mësohet se edhe janë dhunuar. Motra njërës prej grave të dhunuara tregon se si ka ndodhur ngjarja, ndërsa shton se ndihet e pasigurt. Rreth orës 2 të natës në pallatin tonë për 3 banesa janë thyer dhe kanë hyrë nga balkoni. Nuk e di se sa persona, por që kanë shkatruar dhe kanë tentuar të vjedhin, të thyen, të shkatrojnë dhe cenojnë të drejtat e njeriu sepse aty ka ndodhur një femër vetëm dhe i kanë bërë presion, domethënë duke e grushtuar dhe duke vënë armën në kokë. Them jemi komplet të pasigurt sepse kjo që ka ndodhur më mund të ndodhë edhe disa herë të tjera. Por si ka ndodhur ngjarja? Autorët kanë përdorur taracën e një bari për të ngjitur në katin e dytë dhe më pas janë ngjitur në katin e tretë duke thyer xhamin e balkonit të njërës prej banesave. Aty ndodhej një grua e vetme të cilën e kanë goditur dhe më pas e kanë grabitur. Teksa këto të fundit e mbanin në peng në trysninë e armëve, njëri prej autorëve ka hyrë dhe në banesat e tjera duke grabitur parat dhe sendet me vlerë. Më pas ata kanë dalë nga hyrja e pallatit dhe kanë thyer edhe llambat elektrike për të mos u identifikuar. Pasi janë larguar gratë e dhunuara, të cilët të bashkëshortët i kishin në emigracion, kanë lajmëruar policinë, e cila ka shoqëruar disa orë më vonë 4 persona të dyshuar. Nuk dihen ende autorët, ndërsa ekspertiza po analizon gjurmë të gjetura në vendngjarje, siç janë disa telefona që mendohet se u përkasin autorëve.